Ish deputeti Enkelej dali bej në zi, mes dhimbje së madhe njofton humbje në njeriu të ti të shtrejnët, iku duke në lën një boshllëk që do të nëmbetet. Ish deputeti i Partisë Demokratike Enkelej Dalibej ka ndarë një lajm të hidhur në rjetet sociale. Alibej njofton se ka humbur babain e tij në moshën 82 vjeç. Me hidhërim të thellë njoftojmë ndarjen nga jeta pas një lëngate të gjatë të babait ton, Lutfi Alibej në moshën 82 vjeç, njeriu që pati një jetë plot vuajtje sakrificë dhe që u mundua të na rrisë dinjitos dhe me emër të mirë. Iku duke na lënë një boshllëk që na mbetet me shpresën se kujtimi, emri i mirë dhe respekti për të, të na lehtë të soj dhimbjen. Rritet mortore i zhvillojnë pranë ambienteve të agjensisë funerale në rrugën Bardhyl në Tiranë. Megjithëse jeni të mirë kuptuar të gjithë për kohën e vështirë që po kalojmë. Varrimi nesër në ora 10 në Tufin. Paçi vetëm gëzime në familjet tuaja. Njofton mes dhimbjes së madhe ish deputeti Enkelej Dalibej.